Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vazdojmë kështu, ka vërdisi mishin dhe pastaj do të shtojmë qepën të cilën e kemi grirë. Tek mishi tani do të shtojmë edhe qepën e grirë. Dhe pak kryp. Do ta lejmë kështu derisa qepa të zbutet dhe më pas do të shtojmë domatën dhe prasat pra. Ndërkohë ne do të grim prasat, do grim në këtë mënyrë që të mos na hapet kur të gatuhet. Dhe kështu kemi dhe prasat e grirë në këtë mënyrë. Pasi kemi gavërdizur mishin me qepën, do të shtojmë edhe domatën. Domatën në copa të vogla. Domatja është skuqur pra bashkë me qepën dhe mishin. Ne do të shtojmë edhe rrotat e preshit, pra kështu si që kemi prerë, që të gavërdisen dhe këto bashkë me qepën dhe domatën. Shtojmë pak kryp tek preshi dhe i lëmë kështu sa të zbutën pak dhe të fillojnë të bie niveli e preshit pra. Pas të preshi është ka vërdisur me mishin dhe qepën e domaten, tani është koha që t'i shtojmë ujnë dhe t'i lëmë të zdjenë në zjarëtë nga dalt. Shtojmë ujnë dherë sa të mbulonë në si përfaqe pra preshi. Dhe në këtë mënyrë në zjarëtë nga dalt t'i lëmë të zdjenë për gati gjysëmore ose qerekore varet nga nxehtësia e sobës. Në këto momente do t'i shtojmë pak koriz edhe pak limontos ose limon si për tek preshi pra. Gjysëm filxhan kafe e oriz. Dhe pak fare limontos, sa të na kapin gishtat pra. Lejmë kështu për një 5 minuta, sa të zjej dhe orizi mirë, dhe pastaj e kemi gati për ta servirur. Ja, edhe gjela jonë me presh për sot mbaroj. Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe.